Pushime luksoze me Ariola Demirin e paskema rogën e deputetes, Adriana Matoshi për plaset me ndjekësin. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndishni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. 2000 keshat e ngushta Adriana Matoshi dhe Ariola Demiri shijuan disa ditë pushime së bashku në Egjipt. Aktoret morën vëmendjen me pozat atraktive që ndanin në rrjetet sociale. Në një video ato u shfaqën duke kërcyer para pasyrës me bikini në ritme të këngës Girl on Fire të Alicia Keys. Së fundmi aktori Adriana Matoshi, një erësh deputete në Kuvendin e Kosovës, është përplasur me një ndjekës për një koment lidhur me pushimet që ata kanë bërë në Egjipt. E pas keni marrë rrogën, ka shkruar komentuesi mes të tjerash për deputeten kosovare. Adriana është shprehur se të ardhurat e saj nuk varen nga rroga e deputetit. Un kam rrogë dhe pakon deputete i nderuam. Për sa i mbaj veten men, un kam punu dhe kam pas, se kam shtridorën me lyp, po as nuk kam zgjedh çka me punu. Nesër dhe mos me kën deputete, kam e marr rrogë ndoshta hala më të mirë, se jam tepër e zonja, ka shkruar ajo. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.